Presidenti Serbiz, Aleksandr Vucic, tha se raundu i artë shumë dialogut me Kosovën nuk do të jeti letë, por se si pasi është të rëndësishme që të dyja palët të bisedojnë për të ullur tensione dhe të për të garantuar sigurin e Serbve në Kosovë. Dialogu për normalizimin e mardhënjeve midis Kosovës dhe Serbis do të vazhdoj më 15 qëshor në selin e bashkimit evropian në Bruxelles, njoftoj të mërkurën zëdhën si bëhes Peter Stano. Vucë i se do të udhëtoj në Bruxelles të hënën një ditë para fillimin të dialogut për të mbajtur disa takime dhe darë pune. Zyrtarit e Kosovës vim për të bërë shfashe, nërsa ne jemi të përkushtuar për dialog, sa vucëriq. Procesi bisedimeve Kosovë-Serbi ka ngecur vjeshtën e vitit të kaluar, kur pale Serbe ka hapur qështin e zbatimit të marveshës për asosacionin e komunave më në shumit Serbe në Kosovë. Për para konfirmimit të datës për inisje e dialogut, zyrtarët e të, të dyja palve kanë dhënë deklarata kontradiktore në lidhje me këta asociacion.